Si bëj humor, në dhe një po thujnë, Ramadan Rrenci, çka me bo? Po për me, ai humori, dy, tri fjalë i ka të vërteta, 200-300 rrejna, edhe një dit, hypa kalit, isha tu shku në Kaçanik me marrë do harç për shpi, do zejtine, do miell, do sheqere, do qështu, kur mrrina në maje të katunit, katunarët ishin konën të mit një 7-8 vetë tu kosit në livadh. O, kur po më shohin mue, po thënë që tu ardhë Ramadan Rrenci, ta kshirmi shka po na rrenë sot. Edhe unë i nita, o, pi bi kalit, hajde, vingja! Kali rakatikë, o, nalo Ramadan, të mbojmë be pak llaf e kollë me kënë cigo. Thash, o, s'kam vakt, thash me bo llaf hiq. A pse? Thash, jam për ngut. Po pse be vlla, tha je tu ngut? Thash, jam tu ra në Kaçanik, thash se ka djek, thash, Fetahi, e do të me thirrë hoxhën. M'ja knu talkinin, do të me ble qefinin, do të me ble drasa. Vingaf kalit me shtallë, fishe, Ata sikur kenë tu punu e tu ase, ku, ku këna bon kja me, pa djek aga Fetah. E lojnë punën. Por o, te poshtë e bin katun te xhamia aty, dhe pritin që ta he. Me falë xhenazën nëse, kur shkojnë te xhamia, prit, as një njeri aty, e pas djek aj dikush lunë aty, prit, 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 s'ka, u bo vakti drekës, hoxha thirri ezanin, e falën drekën, ase, S'ka kurgjo. Thënë, pa të shkojmë bre ka shpia ta kshyrmi, shka o e sapi, a nashtë janë tu prit në shpi, gjinja tu prit në e kanë për dje. Fisheke ka shpia, ku shkojnë ka shpia, aga Feta, tu prashit në bahçe do patligjana, do speca. U e po në marrë aga Feta, thënë marrë paq. O hajde mre kalle një cigare. Do t'jo, S'kemi vakt veç, shka na ka bo Ramadani sot, Zoti e vraft. Pse bre? Thot po më konë të që ta e kish mi kosit livadhin. Haj na la pa punë bre. Thot po a s'e keni di që Ramadani një fjalë të thot vërtet, dhe ti që të rrejna. Him, more, Zot po me ka ka këshi përpjekë edhe jo.